Qysh me vepru kur burri kqyr me të ndal prej çdo sendi edhe thot te unë s'un ban çka të don? Ah, motër, këto imtësi nuk mundemi me dhonë një fetva, një përgjigje të prerë, ngoje burrin, mos e ngo burrin. Parimisht, na themi se Mos me bo çka të dush ti, ose me ndëgju burrin, mirë është me ngu burrin. Burri sa me të urnu ty dhe sa me të ndalu, edhe ajo ka kufi. Ka kufi sa me ngu, po dhe ka kufi sa me të urnu ai ty. Çdo gja që në islam është hallall, ti ki drejt me e ba. Çdo gja që në islam është farz, ti e ki obligim me e ba. Ai s'un të nal ty pi namazit, ai s'un ta ndal ty mbulesën, ai s'mun me ta ndal ty agjërimin, s'mun me ta ndal respektimin e babës nanës. Por mund me ta ndal ty agjërimin nafile. Agjërim nafile. Pra është e lejuar, po mund me ta ndal ai, me thonë jo, se unë kam nevojë kështu, kështu, kështu. Ai mund mund me të ndalë mos me shku ti me një vend ku është haram. Me një darsëm ku ka harame. Tashti, ai po më thot, s'un ban çka du, po don me m'ndalë prej çdo seni. Nuk besoj unë që ka, se tash shpesh përgjigjet tona, po merret telefoni prej qitit burrit përpara, që ka thonë hoxha. Edhe po na shkrujnë raste, hoxha nuk e din krejt situatën edhe vërtet që nuk e di krejt situatën. Çka po themi? Na po themi që ti mos me përdor këtë përgjigje, me të cilën insiston, domethënë me shkru 5-6 herë ose 10 ditë me ren, që me përdor si argument. Nuk mundemi na deri në ato imtësi në familje me thonë e ka mirë ose s'e ka mirë burri. Ne jemi kundër diktaturës burrit, por dhe jemi kundër me dalë meq gruja. Le të dihet kush është i zoti i shtëpisë. Por edhe burrit i themi le të dihet Se ti je i zoti i shpisë në ato gjëra që Allahu t'i ka leju. Jo me bo zullum edhe me bo diktaturë. Mesatare bre, drejtësi me çdo kan. Drejtësi me çdo kan. Por unë nuk ja bëj hallall kur e ndreq një burrë ose një grua pyetjen në atë formë që i konvenon atij, pastaj e merr, insiston me marr përgjigje prej meje ose prej një hoxhës tjetër, edhe shkon edhe argumentohet kundër bashkëshortit ose kundër bashkëshortes me pyetjen që ai ka ndreq apo me përgjigjen që unë e jap. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kujdes ai që din e, ma mirë me ndreq situatën e vet, muj me dhonë une, pejgamberi ka thonë, e, fetva përgjigje në favor të tij, Por unë e jap qaq sa ti më ke bo pyetje. E rujuni që mos i keqpërdorni përgjigjet e hoxhallarëve në bazë të pyetjeve që ju i ndreqni.